Shpejtësia për të mbritur sa më parë pranë familjes që i priste për të festuar Krishtlindjen, dyshohet se i çoi drejt vdekjes dy të rinj që humbën jetën në aksidentin tragjik në Tal të Lezhës. Kristjan Margjoni, 24 vjeç, që shihni në këtë foto, kishte marrë pranë familjes së saj të fejuarën 16 vjeçare të vllajt dhe siç duket ka shpëtuar drejt shtëpisë. Ai dyshohet se ka humbur kontrollin e makinës, e cila doli nga rruga dhe çau murin rrethues të një banese. Përplasja ka qenë fort dhe mjeti i tij Peugeot përfundoi si ngrumbull hekurishtesh. Dytorin kanë marrë plak të rënda e përpasoi ndëruan jetë me njerë në vendin e ngjarjes. Për të nxjerrë dy trupat e pajet, u kërkua ndërhyrje e forcave zjarr fikse. Pas veprimeve të para, ekspertët e policisë rrugore ngritën dyshime se shkak për aksidentin tragjik mund të jetë bërë shpejtësie lartë e lëvizjes. Mungesa e sinjalistikës në këtë pjesë të rrugës së Talës besohet se është një tjetër faktor. Aksidentet për shkak të shpejtësisë dhe mos respektimit të rregullave të qarkullimit janë kthyer në një nga faktorët që po vrasin shqiptarët në rrugë. 176 persona kanë humbur jetën sipas të dhënave të Instat nga 1 janari deri në nëntor, nga 168 në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Referuar shifrave Instat në 11 mujorin e këtij viti, janë shënuar në total 1257 aksidente rrugore, nga 1121 aksidente të ndodhura 11 mujorin e vitit 2020, duke u rritur me 12% ose 136 aksidente më shumë.